Një ekspozitë me 30 fotografi bardhezi është çelur në Galerinë Kombëtare të Arteve në Tiranë nga fotografja franceze Virginie Caco. Ajo ka eksploruar për 2 vjet rreth Shqipërinë dhe ekspozitën e saj e ka emërtuar në vendin e Shqiponjave. Që në kontaktin e parë më ka pëlqyer Shqipëria. Kjo ekspozitë është një dialog vizual midis meje dhe spektatorit, të cilit i jap vizionin tim për Shqipërinë që është sot, por edhe për traditat e vendit. Mëtej, Virginie Caco zbulon lidhjen e saj të veçantë me Shqipërinë. Udhëtimi im në Shqipëri ka filluar në mënyrë imagjinare në fillim të viteve 70, kur unë isha vetëm 6 vjeç. Prindrit e mi kishin vendosur të udhëtonin nëpër vendet e Ballkanit dhe shkuan në Greqi përmes Jugosllavisë. Gjatë këtij udhëtimi ata mësuan se të shkoje në Shqipëri ishte e ndaluar, ishte një vend i izoluar. Kjo ndalesë më mbeti gjatë në kujtesë, si një fabul që më ngacmonte që nga fëmijëria. Babai kishte bërë shumë fotografi nga ky udhëtim dhe nuk më është hequr kurrë nga mendja ndalimi i aventurës sonë në portat e një vendi që më ishte varosur në kujtesë dhe që u shfaq përsëri vite më vonë, që ishte Shqipëria. Ekspozita fotografike e Virginie Caco do të qëndrojë hapur deri më 23 tetor 2017.